Kombëtarja e 17 vjeçarëve në futboll niset martë në Holland për aventurën e dytë dhe më të rëndësishme për kualifikueset e Europianit. Kuqezin arritën një kualifikim historik në Elite Round, pasi u renditën të dytët në grupin 12, ku merrnin pjesë pas krahëve të Gjermanisë, duke lënë jashtë Slovakinë dhe Estoninë. Tashmë prova është më e vështirë, pasi në grupin e ardhshëm bëjnë pjesë kampionët në fuqitë e Evropës, Holanda, Serbia dhe Irlanda. Kemi arritur një kualifikim historik në elitën e më të mirëve. Ne nuk shkojmë në Hollandë vetëm për të marrë pjesë dhe për të mësuar, por edhe të paraqitemi sa më mirë dhe të lëmë shenjë. Mendojmë për të sotmen e futbollit shqiptar, por edhe për të nesërmen. Në të ardhmen kërkojmë të furnizojmë ekipin kombëtar dhe për këtë jemi në rrugën e duhur. Në Elite Round bëjmë pjesë 28 ekipe kombëtare të ndara në 7 grupe. Nga çdo grup kualifikohet një ekip që i bashkangjitet vendit organizator Slovenisë në finalet e Europianit të 17 vjeçarëve. Takimin e parë në grupin e 5, kuqezin do ta luajnë në datën 22 mars kundër vendasve të Hollandës, ndërsa 2 ditë më vonë ekipi i Mustetanagic sfidon kombëtaren serbe. Ndeshja e fundit kundër Irlandës është në datën 26 mars.